Po vizlon gajt më lali. Po, po kam djelin për para. Dinte më. Jo, të kanë roha tot highlighter, a dhe që është? Aha, mirë, mirë, po. Aha. Oj, mam, oj, mam. Ko së së mami. A, te ko ke mami. Oj, mam. E bëjmë qik prove? Po. Hajde. Jo, jo, që to. A se s'kojnë, atë edho ma dzumet. Se? Po njëtë mi është? Jo, jo. Interpretojnë ma mom. Edhe me të rrësë, pinë që gajnë, këmë e bëjmë këllu ma gjumi. I prova. Më prova nga kapë emocione dhe eliminimit. E kanë kapë emocione shtimit krevatit. Kush e kanë kapë emocione? A ti të shkosh Albion? Shtimit krevatit. Jo. Në të shkosh ti? Jo. O, të shkosh ti. A të ku është do rrije? Së më përgjigje. Jo, së më imë në e dëmës. Po e tibe. Se pësën, po që se lirohet edhe krevatin aton ku janë majicat, të na e banori i ri mund më vendosën aton në këto. Mund të putëm tre banor? Po. He. Më rrëthojnë, mund një një këtej, tjetër janë e. Po, me të pita thash, a i gëzohesh edhe faktit nëse hiqen majicat që ty. Kësë më da përgjigje. Kush mu hek? O, zëti ma, që përgjithit a i zash faktit pëse... Po sikur ti që... Për qa? Për qa me uzuk faktit që të nominojnë ty, që të ndjerin ty? Po në nominojnë jam. Që të ndjerin ty? Po që të eliminojnë. Ti do me dit gjas ma gëzohem unë, asgëzohem, usgëzohem për asë njënin. Normal jam sume ju. Se kam specifikisht për dikën. Po sikur që për ma bëm të fitjen pra a bo është gjelozë. Nuk stasha bo është gjelozë, unë gjelozin s'ta përmenë në mas i vend. Ko në gjove t'i fjallin gjelozi? Për qa fa pra? Qa të thash? Janë shtu dy krevate thash. Këtë vendin e du t'lirë, kaq. Që në vendin dhe t'lirë? Vendin, krevatin. Pse, do me ndaloj njëri me malon t'lirë aty? Qaj që është i lirë i do në më kun... Po bre, po, po, ose si djetë po. Po, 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 qashto. Bash mire pas ke kuptu. Pytet me kështu si me t'ngull me mos mi bëm, ose i kam shumë bezdi. Ishtë jam fiksu të dy nishanin. Hajtë se s'kum. Apo s'kojnë atë. Hajtë pje, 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 se mësë gjuj. S'ki në vojnë gjuj. Ha? Demek si që po them. Demek? Që po them. Kush? Aha. A gëzohesh, apo e dënë t'lirë. Që se t'vje me dalë, të që të themë unë, unë me zërë, s'ma i të të në shpi, si jam unë publik. Po të që po të pra kreveti që është afer me e du me konë i lirë. Po, që të shqetson ty se është i lirë. Po të se përcakton ty. Po, ku e din ti, unë shka i bëj kërkesë, dhe në të ku që ka mundë si mi malon të lirë. Ajo është qëtër pjesë. Po, qëtër pjesë për qëtër pjesë, ajo mundësohet, dhe me thënë, nuk është në gjë që së realizohet. Qa është këto shqetsuse që po shqetson t'i kërë? Apo kujton ti se keme më rrëthu ti mu këto se... Më ke qefti mua, keme më rrëthu, keme vënë aty këtë dushte. Me më zaptu, si jam pro në kërkuj, po jam më borë. Bash borë me t'pas, si jam pro në kërkuj, unë. Në që s'kam kur gja. S'thash që shto, e jemi. Jo, që ashtu dolle. Mëse artikulo që ashtu dolle. Pa një, pa dy. A? Qa kanë gocët me? Se di.